Qeveria shqiptare ka nënshkruar marrëveshjen me Konfederatën Zviceriane për fazën 2 të projektit aftësi për punë 2019-2023 me një vlerë prej 9.6 milion franga zviceriane, të cilat do të vijë në funksion të arsimit profesional në Shqipëri. Marrëveshja u nënshkrua nga Ministra e Financave dhe Ekonomisë, Anila Denaj, dhe nga ambasadori zviceran Adrian Maitre. Aftësi për punë përbën një hall të rëndësishme në zinxhirin e reformimit të sistemit të arsimit dhe formimit profesional, modernizimin e këtij sistemi me qëllim ofrimin e njohurive dhe kompetencave për të rinj dhe të rriturit. Deklaroi Denaj pas në shkrimit të marrëveshjes. Projekti mbështet procesin e reformave në Shqipëri, nëpërmjet zhvillimit të kapaciteteve të kapitalit njerëzor dhe institucional, dhe nxitjes së zhvillimit të qëndrueshëm dhe përfshirjes sociale, si dhe fuqizimit të shtetit ligjor për gjithshmërisë dhe zbatimit të drejtave të njeriut. Ambasadori i Zvicrës vlersoi arritjet e fazës së parë të këtij projekti, ku përfituan 9700 të rinj dhe 400 kompani pranuan 1400 praktikantë në qytete, si Shkodra, Lezhë, Berati, Tirana dhe Vlora, si dhe premtoi mbështetje në vijim të fazës së dytë. Projekti funksionon të arrijë një ofertë arsimi dhe formimit profesional për nxënësit, që i përshtatet kërkesave të tregut. Aftësi për punë pritet të ndikojë në rritjen ekonomike të Shqipërisë. Ky projekt synon të mbështesë krijimin e një modeli shqiptar, që do të frymëzohet nga modeli zviceran në përputhje me standardet europiane, u shpreh ambasadori Maitre. Projekti shtrihet gjeografikisht në 6 qarqe: Berat, Lezhë, Vlorë, Shkodër, Elbasan dhe Tiranë, dhe do të përqendrohet në ofruesit të arsimit dhe formimit profesional në këto zona. Prej vitit 2013, Qeveria Shqiptare ka përmirësuar kuadrin ligjor që rregullon aktivitetin në fushën e arsimit dhe formimit profesional dhe kemi rritur fondet buxhetore si për investimet në drejtim të ndërtimeve dhe rikonstruksioneve, ashtu edhe për pajisjet e laboratorit duke u krijuar shkollave mundësinë e rritjes së cilësisë së shërbimit që ofrojnë. Në këto vite janë trefishuar investimet në shkollat profesionale nga 1.5 miliard në vitin 2015 në 3 miliard lek në vitin 2020.